Grupi muzikor Dioritu rikthye me koncert pas 10 vitesh me këngët e tyre të mrekullueshme duke vënë theks. Kjo pavarësisht se sa mund të pauzohet, arti dhe emocionet që sjell skena janë të jashtëzakonshme. Ali Ramadani së bashku me orkestrën e tij performuan live në skenën e Teatrit Shqiptar një orë të tërë. Po ashtu, ekskluzivisht për publikun Ardashës, zbuluan dhe një këngë të tyre të re, e cila do të jetë pjesë e albumit të tyre që pritet lansohet vitin e ardhshëm. Ne ishim për të ndjekur nga afër koncertin e tyre dhe deri tek ju do të cilim bashkëbisedën me disa antarë të grupit dhe këngët e tyre të kompozuar nga vetë ata. Ndërruar shikues të televizionit Alsat, përshëndetje, gjendemi në teatr, mi po jo këtë herë për të parë shfaqje, mi po për të ndjekur një koncert. Kemi një rikthim të një grupi, mi po për të na zbuluar më shumë, këtu pra me e kam këngëtarin Ali Ramadani. Përshëndetje. Përshëndetje. Njeri dhe filloj këshu, na keni befasuar, një orë të plot, kemi dëgjuar këngë live që shumë rallë të ndodhë kjo. Ju faleminderit shumë që keni ardhur, që keni gjetë kohë. Faleminderit dhe juve. Sa vite tashmë jam bërë në karrierën muzikore? Karrierën muzikore kam filluar vitin 2003 në festivalin Nota Fest, si grupi ata, dhe shumë festivale tjera, në top festi, deri tash do më thonë, dhe prej vitin 2003 kemi punu, po do njëherë në njëhje, do njëherë jemi zbulu, kështu, pa prit mas. Një kohë shumë e gjatë, mirë po mund, mbani mund lidhjen e parë apo kontaktin e parë me këngën? Kontaktu i parë me këngën, më kujtohet si 8-9 veçar me qifteli, Migja ishte i bike qiftelis edhe e pata marrë në qiftelin edhe aty me instrumentin kontakt parë këm pas. Si u zbulua talenti? Talenti vetë vetë jo. Duke u marrë me atë punë, do me thonë njerë si gitarist, pata fillu, këm pas edhe një grup në Kosovë, në qytetin Lipjan, Ulpiana ka qenë grupi, ajo ka qenë me dhe maherët se vitit 2002, dhe me thamë vitit 2000 ka qenë, kështu ka fillu, po dhe me thamë spontanisht. Mund të bëjmë një krahasim të fillimit karrierës tuaj në kohën e atërshme dhe fillimit ndoshta të këngëtarëve të sotëm, ishte më vështirë atërë? Po, për muzikën tonë është gjithmonë vështirë, për atë edhe jemi, nuk jemi aq aktiv, dhe me thamë. Sepse kjo muzikë është që një masë më e vogël e dëgjojmë dhe për atë edhe nuk jemi shumë aktiv në këtë sferë. Sa vite u bon pauzim të shma? Po, albumi, kjo album është gjiruar, i ka 10 vite që është gjiru, sot që performum me grupin Dioritë, do me thonë 10 vite pauz me grupin Dioritë. Do me thonë kemi registruar albumin dhe kemi pauzu 10 vite. Janë shumë 10 vite, besoj Ardashësve të cilët kanë dëgjuar këngën tuaj, ju keni munguar shumë, mirë po juve sa ju kishte munguar skena, emocioni publiku dhe gjithë shka tjetër? Normalisht skena shumë nga ka munguar, ne u knaqëm, se di edhe ju a u knaqët. A shi diskutohet ajo? Mirë. Dëgjuam ca këngë, mirë po edhe një këngë të re, cila ishte shoqëruar edhe me videoklip, mirë po e promovuar ekskluzivisht sonte. Po është kënga Pse, nuk është me videoklipa, këngë është e albumit vjetër, kënga Pse është e regjistruar tash, do me thonë kemi filluar veç albumin e dytë, i kemi një tri këngë veç të kryera, vitin e ardhshëm shpresojmë se do të bëjmë edhe një koncert edhe albumin e dytë. Gjitha këngët Shko, Arati, gjithë kishin një ashtu lloj frymëzimi të njëjtë, pse pikërisht me këshu këngësh? Nuk i kam shkruar unë, Misari ka shkruar, atë dhe pëtëni. Dhe pysim atë pa tjetër, mirë po, mund të flasim, pse zgjodhët pikërisht të këtheni pas 10 vitesh me këto koncert, cili ishte simboli nëse mund të them i këti koncerti? Pas simboli është sepse i mungonte shkupit një kësi koncerti, me të vërtet i mungonte, dhe për atë me ndumë të ambëm një koncert tjilë. Më në fund pas 10 vitesh, cila do ishte këshilla juaj për gjithat atë të cilët tashmë kanë filluar karrierën muzikore? Pa letë mire me muzikë sa të muajnë. Dhe atë pauzojnë ajo? Po jo, po asë ne sështë që kemi pauzu, do me thonë, prapë jemi në kontakt me muzikën non-stop, po me koncerte jo atë shumë. Do presim më shumë këngë të reja tashmë nga ju? Po, po.
Po, ju thash, albumi do tjetë lansuar vitin tjetër, kështu që do të punojmë, nuk do të ndalemi me incizimet reja. Unë uroj shumë sukses edhe uroj të shihemi edhe me albumin e ri. Faleminderit shumë. Përshëndetje, ju përgëzoj për koncertin, ishit mrekullueshëm. Ju faleminderit shumë juve për qëndat prezencën juaj, qëndat kohë, duke pas parasysh se jashtë pak ska dhe treshura, si do të qofs, është pak sakrifica, por ju faleminderit që jeni prezent. Për art dhe këngë besoj vlen gjithmonë. Të fillojmë kështu, mund na flisni pak se si ishte procesi i përgatitjes për koncertin? Procesi i përgatitjes ka qenë mjaft i vështirë,
por ne me që e kemi pasion muzikën, kemi qenë të angazhuar mirë, po nuk do të thëja që ka qenë edhe atë shumë e mundimshme, do me tha njemi knaqë për gjatë procesit, provave. Kjo është performansa jonë e parë si diorit, ndër këtë koncept, ka lua mirë, përse edhe ju keni ngellë të knaqë, edhe gjithë publiku që ishte prezent. Shumë madje, mirë po si ishin emocionet pas këti rikëthimi, skena, sa ju kishte munguar? Skena kuptohet, neve si artist në mungon, sa herë, ishte knaci, u bashkuam sërisht, shofim, ma tutje, çfarë do të bojmë. Besoj që do ndalemi. Uroj shumë. Ne me Aliu më biseduam dhe thash, qishin ato këngët ashtu arati, shko, thash, nga ky frymëzim, më tha, pyt visari. Ashtu tha Aliu. Po Aliu gjithmonë e lëshon barën të une, nga rkesën, mirë po, këto e motive, ne gjithë në jetë kemi përvojat të ndryshme. Do të të une mundohem që ato përvojat e jetës, sfidat e ndryshme të jetës ti absorboj në vete, edhe mini farforme, arti është mënyrë e përkryer për t'i manifestu ato emocione dhe ato ndjenje dhe gjithë shka një jetë. Dhe të kjo është motivet. Motivet e këngës përshkruajnë fragmentin nga jetë, nga personale. Po besoj që edhe dëgjuesit e gjejnë veten në ato këngë. Absolutisht. Për po si fillon frymëzimi të shkruarit? Ka një periudhë të caktuar të kohës, apo si është kjo? Po zakonisht ne jemi të mbramjes në artistët. Nuk e di, frymëzime, momenti, e merë gitarën në dorë, thjesht, lëviz, luan me gishta, dhe rastësisht ndodhë gjithë shka, që diçka të regjistrohet në mendje si diçka e bukur e këndshme ashtu, edhe pastaj, asve e melodie mundohesh që tja vendosish një tekst, kështu që në një farforme, kështu arim tja dalim komponimeve. Që është tja artistës kjo, mirë po do kemi kompozime të reja, projekte të reja në vazhdim? Këtë vitin e arshëm, do të ne do të prezentojmë, do të nxjerrim në dritë edhe albumin e dytë, tre këngë vetëm i kemi realizuar, njërën prej tyre e performuam sot në fund, por promovuam edhe një videoklip, nëse keni qenë atje prezent dhe i fund, ata që ishim, po besoj që e kam vërejt atë videoklipin, do të shofim të armën, të promovojmë, do shta mediumin e juaj ashtu më special pakës, ma ekskluziv. Pa tjetër që po, mund të bëllim dhe një emër të këngës që dhe jetë pjesë albumit të vitit arshëm? Tituit, po më ndonë, ishte kjo kënga pse që e tituluar, që e performuam sante të fundit. Kënga tjetër është sante, Kthehu. Në mjafton kasht, tira dojlim surpriz. Unë ju falendroj shumë dhe urojshmë suksese. Shumë faleminderës juve si medium, që ndatë ko, ju faleminderës.
Ta më përshëndetje, ishi i shkëlqyer sonte. Faleminderit, faleminderit. Me juve jo për herë të parë flasim, pasi ju kemi pasur edhe pjesë të programit ton, mirë po, sot ishit si pjesëtar apo mysafir i këtij grupi, apo jo? Po, mysafir, themi ashtu pak më shumë, pjesën hyrëse të koncertit. Normal edhe një këngë të cilën e kemi realizuar bashkë me grupin, para shumë viteve, normal. Si ishte bashkëpunimi me këtë grup? Mirë, fantastike, normal. Është kompozitori dhe muzikanti, është edhe daj im, kështë që besoj është knatësi me performu me familjar. Normal është knatësi e veçantë. Mirë po, ishit pjesë e provave apo përgatitjes e koncerti gjithmonë bashkë? Jo, nuk më rajta, nuk kom qenë pjesë e prova, po gjatë një gjirimi që kemi uat një videoklipi, kështë që kemi marrë në setet, tazon ato si punë prove, diçka, a pjesën hyrë se normal e kom pasë vetë me përcjellë dhe më tonë në tjetër formë, të thojnë ajo grupore. Sa është e vështirë të performosh gjithmonë live me instrument frymor? Është vështirë, normal, po sakrifica e bën knatësinë e veçantë, që më thonë, është pjesë shpirtënore ajo jona, normal. Nuk mund gjithkush me bëu, po edhe ata, edhe na që e bëjmë, na herë një jemi special në momente caktuar, normal. Artan, do kemi ndonjë projekt sëri nga ty së shpejti? Momentalisht me koncerte jo, po besoj në tarmën, besoj edhe mendoj, thom, në një album, diçka, ose në një single, pak ma ndryshe për muzikës që normal e performojnë për çdo ditë, po nuk mund me dhonë diçka cakt ose sigurt. Atëherë, jona në ngele të presi, mund të falenderoj shumë, të turoj shumë suksese. Faleminderit dhe për shihemi e raftira. Faleminderit.